Rreth 1000 student protestuan në veri të Mitrovicës në thirrjen Kosova-Serbi në ditën e 6 të mitingjeve kundër pavarësisë. Ata vendosën lule në statujën e konsulit rus që u vra në Mitrovicë në 1903-shin. Demonstruesit mbanin flamuj serb dhe rus, si dhe foto të presidentit Putin. Mes tyre ishte dhe poetja ruse Natalia Batrajeva, që tha se serbët dhe rusët janë të bashkuar dhe asnjë bombardim i NATO-s nuk ka për t'i penguar se që një krenar. Policët të unmikut dhe paqëruajtës të NATO-s ishin në gatishmëri, por nuk pati incidente. Zyrtarët e Bashkimit Evropian ish vendosën punojnësit e tyre nga veriu i Mitrovicës për arsye sigurie. Ata u sistemua në jug të Mitrovicës përpara një jave, tha një zyrtar ndërkombëtar që nuk u identifikua. Kreu i misionit EULEX, Peter Faith, konfirmoi largimin e zyrtarëve evropian, por siguroi se do të vazhdojnë ta mbajnë zyrën e tyre në veri. Serbët këmbgulin se misioni BE-s nuk ka për të funksionuar në veri të Mitrovicës. Ata i cilësojnë zyrtarët evropian si pushtues. Faith u bëri apel serbëve të Kosovës të tregohen bujar dhe të gatshëm të bashkëpunojnë, pasi do të kenë përfitime të mëdha. Një gazetar e pyeti se çfarë do të ndodhë nëse serbët nuk tregohen bujar. Atëherë do të na duhet të presim pak dhe të tregohemi të duruar, tha Faith. If they're not generous with me, then we have to wait a little bit longer and be patient.